kujdes. Këto janë 4 rastet kur nuk duhet të konsumoni hudhër sipas ekspertëve. Hudhra është një nga ushqimet më të shëndetshme dhe ajo është përdorur nga kohrat antike për të trajtuar shumë sëmundje. Egjiptianët e lashtë në kohën e ndërtimit të piramidave shpesh u jepnin skleverve të tyre hudhër për t'i mbajtur në gjendje të mirë. Përmban rreth 400 përbërës aktiv dhe është i përsosur me vitamina dhe minerale si adenozina, alicina, aminoacidet, fibrat bimore, yndyrat bimore, vitaminën A, vitaminat B1 dhe B2 dhe vitaminën C, hekuri, enzimat, vajrat thelbësor, jodin, kaliumin, kalciumin, selen, squfër dhe fosfor. Por, përkundër të gjitha vetive shëruese, këto lloj njerëz nuk duhet të konsumojnë atë. Pacientët para operacionit. Nëse do të bëni një operacion të shpejt, rekomandohet që të mos konsumoni hudhër 2 javë më parë, pasi ajo e zgjat gjakdhëtjen. Njerëzit me presion të ulët të gjakut. Nëse vuani nga presioni i ulët i gjakut, mund t'i bëni më shumë dëm vetës sesa përfitoni nga konsumimi i saj. Njerëzit me probleme të mëlçisë. Edhe pse hudhra mund të vrasë bakterjet dhe viruset, disa përbërje të saj shkaktojnë stimulim në stomak dhe zorët, të cilat pengojnë sekretimin e lëngut tretës në traktin e tretjes. Në këtë mënyrë ndikon në tretjen e ushqimit dhe përkeqëson shumë simptoma të hepatitit, të tilla si të përzierjet. Njerëzit që vuajnë nga sëmundjet e syve. Pacientët që vuajnë nga sëmundjet e syve, veçanërisht ata me shëndet të dobët, gjithashtu duhet të shmangin hudhrën. Mjekësia tradicionale kineze promovon që konsumimi i rregullt i hudhrës në sasi të mëdha për një periudhë të gjatë kohore mund të dëmtojë sytë dhe mëlçinë, por gjithashtu mund të shkaktojë humbje të kujtesës, tringëllim në veshët dhe probleme të tjera shëndetësore.